29 qendra shëndetësore në zona turistike vijojnë tu vinë në ndihmë qytetarëve. Ministria e Shëndetësisë ishte në Ksamil kundër të tjera, theksoi se shumë turistë huaj marrin shërbim në këto struktura. Janë më shumë se 20.000 konsulta, vizita të kryera në këto qendra dhe rreth 25% e këtyre vizitave janë shërbime të cilat janë ofruar pra turistëve pushuesve të huaj. Që do thotë që me të vërtetë jo vetëm që janë struktura që kanë një rëndësi parsore në ofrimin e shërbimit, por gjithashtu shmangin flukset në spital. Manastirliu deklaroi se fokusi është tek intensifikimi i programit të vaksinimit, duke u bërthirrje qytetarëve që të vaksinohen sa më parë gjatë muajit të hapur të vaksinimit anti-Covid. Ne jemi duke vijuar me vaksinimin dhe me të gjithë programin tom të vaksinimit derm-der për të mundësuar rritjen e mbulesës vaksinale në këtë kohë qarkullimit të variantit Delta, ku rëndësi personale pra merr vaksinimi i popullatës dhe jemi në muajin gusht dhe tashmë pra vaksinimi plus 18 vjeç për gjithë këtë muaj do të jetë në fokus të punës sonë. Rreth 130 mjekë infermier në qendra shëndetësore verore ofrojnë shërbim 24 në 7 për emergjencat në 29 pikat turistike nga veriu në jug.